Shërbimet e stacionit të policisë kufitare Qafthan në hyrjet Republikës së Shqipërisë kaluan në vitë të dytë për kontrol të imtësishëm mjetit T-Benz me drejtues shtetasin AK 56 vjeç banues në Elbasan. Nga kontroli u shtruar në mjet, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësire provës materiale, mallra të ndryshme, të dyshuara të kontrabanduara, pije, produkte ushqimore dhe 40 litra naftë. Gjithashtu, gjatë këqyrjes së mjetit, u konstatua ndryshim në vëllimin e serbatorit të tij. Në vijim të veprimeve procedurale, specialistët për hetimin e krimeve në komisaratin e policisë Pogradec bën arrestimin në flagrancë të shtetasit AK për veprën penale kontrabanda me mallra për të cila paguhet aksizë. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Pogradec për veprime të mëtejshme.